Aje, si di, një ditë e vështirë kjo e sot mja, po ndani me një kolegë që keni vite bashkëpunime, turne. Me Zef Deden kam qenë e sot ushtar 3 vjetë rjesht. Është humbje shumë e madhe për humorin shqiptar, për mbas Shqipërinë, një aktor i mrekullueshëm. Shkodës nuk i vëmë si Zef Deda dhe gjithë Shqipërisë. Simboli i humorit shqiptar. Me dhimbje të madhe, kushtime familjes, fëmijëve të tyre, jetë i gjatë dhe Zoti të shikoj familjen e vet. Me Zef Deden kam kujtime të jashtëzakonshme të mrekullueshme. U pref të paqe, u pref të paqe. Çfarë mund dash diçka nga kujtimet tuaja? U mbaj vetëm momentet nga shtatë ushtarit me Zef Deden. Se pasaj unë Berat, Zefin Shkodër. Çfarë bënte të veçantë? Të veçantë bënte humori i tij, karakterit e tij të jashtëzakonshme, personazhet e tij, shumë role të mrekullueshme. Zefi do ngjeret në mendje në kujtimet e shqiptarëve sa të jetë jeta. U pref të paqe. Thank you.